Pata mundsin me ndëgju rrëfimin tënd. Një rrëfim shumë preks. Një vajzë e vogël që i është dashur gjithat me i arrit vet, pa përkrahje në askujt. Edhe pse shumë e vogël, të është dashur mu përballë me situata ku, si që shprej edhe ti, tu ka dukë që nuk e ke as kënd pranë vetës. Edhe e shprehem në një moment që më ndu që të ka harruar dhe Zoti. Po, e kam pas atë mendim. Ka një herë thosha, ku jam, që ku jam, që ku jam edhe unë, da një edhe ku isha e vogël. E thosha, mos më ka harru, se si isha tu po gjonë këtë jetë, edhe thosha gjithë më në kështë dhe sotin pas ka harru një moment, po sotin s'harru në kur. Sa ka qenë e vështirë për ty me u rritë me një shtëpi ku ke pa dhunë ndaj nënës tënde? Është, ka qenë shumë e vështirë a di, sepse nona është shumë e shejtë, edhe tani me ta dhunu dikush nonin edhe me ta torturu dikush nonin është diçka shumë e keqe me po gjakë në familje të ta re, është diçka shumë e keqe, edhe unë e më konë e vogël, unë e veç ko isha, së më isha në lagot të babi, në leka të të këshyrë, edhe është diçka shumë e keqe. Por, gjithë të kush, është Zoti është i madhë dhe çdo kush e merr dënimin e vet që e meriton. Sepse nona jeme ka dashmëshme na po mirë, po edhe ajo s'ka dru, në shta moha dhe nuk i vej faj që ka ik. Është diçka që e ka bëma të mirë për vetën e vetë, kur nuk tham që ajo du të mu bëbësh ma që ka ik. Edhe ka pështu sërëzë shumë, edhe është mas mirë të tash. Edhe pse ajo, dhe me thënë, se kena pos në momin, po për vetë, thëmë, shqyr që e ka siguru jetën e vetë dhe shqyr që është mas mirë të për vetën e vetë. Se dhe ajo ka vujtë shumë dhe nuk është se një mirë me vujtë. Edhe pse na se kena pos në një ofër, kur një jetë se kam pos, dhe 8 vjetë e kam pos. Edhe e kam pos gjithmonë atë mungesën e familjes që une, që shdo fëmi jo vetë une, ko qif me pos ofër, edhe mi dhonë të po këtë mi thanullu, edhe mi pas një dy fjallë me prindet e vetë dhe shua shumë e pas një përqafim për familjes vetë. Marcela, si e kujton në atë momentin e ndarjes prindve, kur ti ke kuptu që mami jot nuk është më në shpe, edhe ka është largu nga shpia? Ardis, me të thonë drejten, nuk e moj men se që shko ndodhë këshu krejt, edin krejt në gjauja të senet, veç e di që mund kanë pasqyu të gjauji edhe unë ku jam këthy në shpe e di që nonën se kam po në shpe mo. Edhe unë, mami edhe ku shko të dajt, unë gjithmonë shkosha me mamin, edhe më ka duk shumë e qëdiqme që së më ka marrë me vete. Tani më kanë thonë veç një javë, a ik, po kur ka ik, do më thonë kanë kalu i javët, edhe mami së është këthy. Edhe plus ja ka di e kësene dhe mami tani në shpe babi.